Përshëndetje të dashur miq, përshëndetje të nderuar ndjekës. Ja ku po ritakohemi sërish me mua Tirona Lilin këtu në kanalin Monitor TV për të ndarë me ju në lajmet edhe ngjarjet më të fundit. Dua tani të ndaloj dhe të flas për projektin më të bukur që sapo është lançuar. Egli Tako, pas një periudhe të gjatë jo aktive në skenën muzikore, vendosi që të postoj këngën e saj, të rikthehet në fakt në skenë, me këngën e bukur të quajtur Gabimet. Një këngë që në fakt u prit shumë nga publiku, u duar trokit, por edhe që kishte shumë art brënda saj. Fillimisht njëherë Egli shëndriste fare, do me thënë si gjithmonë artistike. Videoklipet e Eglit kanë patur shumë peshë serioze. Unë gjithmonë i kam vlerësuar sepse brënda atyre videoklipeve kam parë shumë art, kam parë shumë mesazhe dhe kam parë shumë domethënie. Nëse do ta komentoja këngën, kënga ishte një mix pendimi, një mix mërzitje, një mix lumturie, por edhe një mix pozitiviteti, do me thënë ishte Egli e gjithanshme, ishte Egli me gjithë pozitivitetin e saj. Realisht, kështu lloj këngësh nuk është se kemi dëgjuar kohët e fundit. Gabimet u mirëprit nga publiku dhe u duar trokit. E pash atë energjinë e bukur të Eglit, atë mungesën e madhe që Egli kishte në skenën muzikore dhe mendoj që ky rikthim, kjo dinamik që i dha Eglit kjo këngë, e bëri Eglin që të jetë përsëri e surprizuar nga publiku që edhe një herë e pritën me shumë dashuri. Gabimet është një këngë verore, një këngë që erdhi pikërisht në mes të verës, një këngë që, siç duket, do të na dhurojë atmosferë të paparë nëpër diskoteka dhe që premton që Eglin do ta kemi nëpër evenimente të ndryshme. Egli duke që është shumë emocionuar për këtë nismë të re, pas suksesit të madh që kishte me emisionin Talentet në shtëpi, Egli vjen me një sukses tepër edhe më të madh me këngën Gabime, që besoj do të jetë hiti i radhës që do të vulosë edhe një herë talentin, vlerën dhe atë artin e madh që Egli mban brenda vetes. Unë i uroj vetëm suksese, shpresoj që të mos të ndaloj, sepse edhe në këtë drejtim Egli është shumë dimensionale dhe ka fansa të cilët vërtet e duan dhe i dëgjojnë muzikën e saj, dhe shpresoj të na befason kështu siç na ka befasuar gjithmonë Egli Tako.